Lidhur me rivotimin e të ardhës, Lidhja Social-Demokrate e Maqedonisë për mesëdhënësit Petre Shilegov ka thënë se të ardhësa ka fatin që të vullos fitoren e 11 djetorit. Gryevski rekull, Gryevski porekull, si të informaci i ka zhuva dhe kushtevo tekot në fsharashtë një odena aktivistit e në vëmërë dëpëmë në esena teren. Gjdo njeri është i rëndësishëm, prioritetet e qeverisë së re janë pikrisht nevojat e qytetarve. Gryevski edhe pse ka thënë se i bojkoton zgjedhjet, megjithatë aktivistë të kësaj partie që prej mbrëm janë në teren. Shkojnë shtëpi më shtëpi, kanë edhe listë të personave që marrin ndihmë sociale, vazhdojnë me politikat e tyre të ulta. Prandaj themi se në Maqedoni duhet të mbizotrojë liria dhe demokracia. Te arca do ta vulos fitoren, thash Shilegov.